Inspektori i lartë i drejtësisë ka shuar zërat për mënyrën se si veproi drejtësia shqiptare në lirimin nga burgu të Dan Hutrës, autori që i mori jetën tri grave dhe la të plagosura tri të tjera në ditën e parë të muajit mars. Me një dosje të pasur kriminale që nga vjedhjet e banesave, përdhunimet, mbajtjen peng, vrasje me paramendim për gjatë 20 viteve të fundit, ajo që të rohoqi vëmendjen pas ekzekutimit të grave, ishte lirimi i tij nga burgu me 16 shkurt të vitit 2023, teksa ishte arrestuar për dhunë në familje ushtruar ndaj ish bashkjetuese Selena Hysa. Plumbat i morën jetën me Vlude Hysës, motrës së ish gruas, si dhe Hasime Dafkut, e fejuar e vëllajt të ish gruas. Dy të tjerat, Elena dhe Kujtime Hysa, nën e bi, mbetën të blagosura. Pas këtij krimi, ai shkoi në Bathore, ku vrau e Tleva Kurtin, motrën e Vladimir Kurtit, me të cilin Dan Hutra kishte pasur konflikte në burg. Por, në gjithë shqyrtimin e hapave, inspektori i lartë i drejtësisë vëren se kërkesa e prokurorit dhe vendimarja gjyqtarit për dënimin e Hutrës ishin konform ligjit. Gjithashtu, nuk janë konstatuar veprime të magistratove që të lindin dyshime për të nisur një hetim disiplinor.